Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takuani me mua arsimtarin Arsha Sivari. Për sot do të shpjegojmë njësinë mësimore programi Excel dhe përdorimi i tij. Rezultatet të nxënit për temë mësimore RNL. Përdorin në mënyrë të pavarur programin për llogaritjet të dhënave. Rezultatet e njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të njihet me programin Excel dhe përdorimin e tij. Krahasojnë programin Excel dhe programet e tjera të pakës Office. Shpjegojnë rëndësinë e përdorimit të programit Excel. Programi Excel. Exceli është një program i krijuar nga Microsoft Office. Me anë të këtij programi, ju mund të krijoni dhe formoni databaza, lista të ardhura, shpenzime, kalendar, buxhetet, përmbledhje të ndryshme duke i ndarë në grafike dhe tabele. Të gjitha këto mund t'i bëni nëse dini ta përdorni siç duhet programin fort, pasi Exceli është program shumë i ngjashëm me të. Dallimi i Excelit nga programet e tjera. Edhe pse paketa e Office-it ka programe të shumta, ato dallohen për nga format e tyre. E dim se programi Word është programi për përpunimin e tekstit, ndërsa programi PowerPoint është program për prezantime. Programi Access për krijimin e databazave dhe programi Excel për krijimin e tabelave dhe krijimin e skemave organizative për llogaritje të shumta matematikore, financiare, statistikore e tjera. Pra, në fotografi i kemi edhe logot e programeve të cilat i ka pakoja e Office-it. Programi Excel mund të përdorim në të gjitha pajisjet, si në kompjuter, laptop, tablet, smartphone e tjerë. Pra edhe në fotografi kemi të paraqitura se cilat pajisje mund të përdoret programi Excel. Exceli përdoret kudo që ka numra, pra përdoret jo vetëm në aktivitete që janë të ndërlidhura me financa, por ai përdoret edhe për punë të tjera. Disa nga përdoruesit e Excelit janë përpunimi i numrave, krijimi i raporteve financiare, analizimi i rezultateve të anketave dhe kryerja e çfarëdo analize financiare. Organizimi i listave, bën ruajtjen efektive të listave duke shfrytëzuar rreshta dhe shtyllat e tabelave. Krijimi i diagrameve mundëson krijimin e një numri të madh të diagrameve. Hapja e një dokumentit në Excel. Hapni programin e Excelit, duhet të keni një ikon në desktop në kompjuterin tuaj. Nëse nuk është, atëherë ndiqni rrugën duke klikuar komandat Start, Programs, Microsoft Office dhe aty do të gjeni ikonën e programit. Hapat e hapjes së programit të Excelit i kemi të paraqitura edhe nëpërmes të fotografisë. U shkojmë tek menyja Start, klikojmë, pastaj shkojmë tek pakoja e Microsoft Office-it dhe me shigjetën rrëshqitëse shkojmë deri tek programi Excel dhe klikojmë dhe na hapet programi. Apo vetëm klikojmë 2 herë mbi ikonën nëse e kemi në desktop, si rastin në konkret në fotografi, që do të thotë klikojmë me miun dhe na hapet programi. Krijoni një dokument të ri. Klikoni File dhe më pas New, të menyja New. Do t'i hapim disa sugjerime që ju ta keni më të lehtë krijimin e dokumentit në bazë të asaj se ju nevojitet. Por kryesorja ngelet komanda blank workbook, e cila është një dokument bosh në të cilën mund të krijoni të gjitha ato që dëshironi. Pra, edhe në fotografi e kemi të paraqitur. Nëse shkojmë tek menyja New, atëherë na hapet një dritare e cila kemi lloje të ndryshme të programeve të cilat i kemi në kuadër të
programit Excel, por ne gjithmonë klikojmë në blank workbook, aty edhe krijojmë ato çfarë neve na intereson në përgjithësi. Ruajtja e dokumentit. Klikojmë butonin File dhe më pas Save As. Zgjedhim vendin ku dëshirojmë ta regjistrojmë dokumentin, si për shembull në desktop, që ta keni të aksesueshëm më lehtë, shkruani emrin e dokumentit dhe siguroni që dokumenti që po ruani ka të caktuar llojin e dokumentit si format Excel. Pra, siç shifat edhe në fotografi. Tani po shohim se si mund të realizohet në anën praktike. Klikojmë tek menuja Start, pastaj shëriti kërkojmë Microsoft Office, kërkojmë tek Excel dhe kështu na hapet dokumenti. Klikojmë në blank workbook dhe kështu e kemi të hapur pra programin e kërkuar të Excelit. Dhe mënyra e dytë e hapjes së programit është kur klikojmë 2 herë mbi ikonën apo edhe forma tjetër me klikim dhe tabelën dialoguese dhe kështu hapet programi në përgjithësi. Kemi edhe mënyrën e tretë kur hapim New, klikojmë tek Microsoft Excel Worksheet dhe me këtë tregojmë se si bëhet hapja e programit në to 3 mënyrat e duhura. Detyrë. Të dashur nxënës, për detyrë keni për të ushtruar në mënyrën praktike hapjen dhe mbylljen e programit të Excelit. Mirupafshim.